para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Në ditët e sotme, çdo gjë po bëhet online. Për një reklam, shifa që marrin VIP-at apo influencerët shqiptar në rrjetet sociale, duket se është paksa e kripur. Por më shumë detaje ka zbuluar eksperti Said Dulevic. Në një emision, I cili tha se këto pagesa variojnë nga rëndësia e personazhit që I reklamon dhe nga numri I ndjekësve që ai ka. Dulevic zbuloi se një shembull shumë I mirë paguar për të bërë reklama është Luiz Ejlli, pagesat për të cilën janë 20.000 euro e sipër. Kryesisht janë personazhet që kanë marrë shumë famë. Luiz, I cili arriti të ketë një lloj audiencës shumë të lartë, ka vlera më të mëdha. Ai ka bërë shumë pak reklama. Kjo do të thotë se ato pak reklama që janë bërë janë bërë me shifra goxha të larta, pra kur ti bëhesh identiteti një brendi, shifrat mund të variojnë nga 20.000 euro e sipër. Kjo shifër është me merit deri diku. Postimet e VIP-ave variojnë nga 3.000 euro në 5.000 euro, nga personazhe që kanë pasur mbi 150.000 ndjekës, ka deklaruar eksperti I IT-së.